krypt eens niks toe. Zeg, stoel heet ze een verrie. Met die ram naar kruwe. En dan met bashoot in het tietje, echt hier met. Zotri, pse jeni duke ecë për mbrapa? Se mendojemi. Zotri, po pse ecë një kështu? Se mbrapa po ecë. Si po ecë mbrapa? Mbrapa ecë. Dhe ne zdo gjem mbrapas. Mbrapse zdo gjem. Se po ecën kështu ti? Që ka thënë Shqipëria? Kështu ecën Shqipëria? Po. Po a gjove ti dje që erdi John Kerry tha duhet ecin për para. Për para? Po, për para. Kështu, bravo, ashtu duhet ecin. Papshin, falendit yes, Kosova. My message is keep moving forward. Mesazhi im është vazhdoni të ecni përpara. Thank you. Faleminderit. Po, megjithatë, hajde ne pra te. Po, nuk. Ha.